Zotja Jazishi, ta nisim konkretisht, përse u mbajt sot kjo protest? Kjo protest u mbajt sot për faktin e thjeshtë se arrestimi, ndalimi i dy kolegëve tanë u shkryr ditën e shtunë, në darkë. Dje ka qenë diel, sot ka qenë dita e parë e punës së javës, në kohën më të shpejtë mundshme kur ne patëm mundësinë të themi atë që realisht mund të ketë ndodhur në atë pjesë që materniteti ka mbuluar, por unë edhe herë tjetër desha që ta filloj me ngushëllimin dhe me i bashkohem familjes në këtë ngushëllim për hidhërimin që kanë dhe ndaj me to këtë lloj hidhërimi, ashtu siç ndajnë gjithë kolegët e mi, ashtu siç ndajnë edhe ato që janë të ndaluar, sepse kjo ishte një ngjarje shumë e rëndë për familjen, për gjithë, edhe për treguesit e punës tonë, edhe për gjithë stafin e mjekëve në spitalin tonë. Kështu që sot ishte dita e parë e punës. Në këtë ditë ne të gjithë ishim të tronditë, jo vetëm në spitalin Koço Gloxheni, por edhe në maternitetet e tjera, në maternitetin Geraldin, në kudo në maternitetet në gjithë Shqipërinë. Sepse puna jone e përditshme është punë e cila mbart me vete edhe komplikacionin. Puna jone e përditshme është në betejë me smundshmërinë. Puna jone e përditshme është që ne transmetojmë gëzim në përgjithësi tek familjarët, pra tek ato prindër që presin bëhen mami, babi, por në realitetin e vet tek ne ballafaqohet smundshmëria dhe jo gjithmonë suksesi është ai që është prezant. Sepse çdo patologji dhe çdo problem ka përqindjen e vet të komplikacioneve dhe shumë rrallë në raste shumë të rrallë mund ndodhen dhe fatalitete. Por përveç faktit që mund ndodhë një fatalitet as pak e dëshirueshme, ne jemi shumë të prekur për mënyrën se si është trajtuar, qoftë nga ana mediatike, qoftë edhe nga arrestimi për një apel, për një kujdes për trajtimin e këtij problemi. Me sa kam unë informacion, kodi i procedurës penale trajton në forma të ndryshme mundësinë për hetim krahasi personave dhe krahas barazhvlerësimisë të gjithë barabartë para ligjit, merren dhe kushtet dhe rrethanat me kë ketë bësh dhe nëpërmjet kësaj përcaktohet mënyra e hetimit. Unë kam përshtypjen se mënyra e hetimit për kolegët tanë ka sjell një efekt bumerang në pjesën e opinionit mjekësor brenda spitalor, sepse puna vazhdon, ritmi është i përditshëm. Ne lutim Zotin që të mos ketë komplikacione të tilla me fatalitet, por në urgjencat mjekësore, edhe momentin që ne që jemi duke fol, mund ndodhë një problem i urgjencës mjekësore i karakterit ekstrem dhe ne përditë përballemi me këtë fenomen. Atëherë, çdo të thotë për ne që në qoftë se nuk ja dalim ose kur problemi nuk është drejt për drejt i procedurës mjekësore që vetë mjeku ka, atëherë, pa u thellun hetime, pa fol organet kompetente, pa fol ekspertiza mjeku ligjore, pa fol analiza e rastit në mënyrë të detajuar, ne do të jemi të fokusuar duke gjetë shkakun dhe problematikën tek mjeku, por nuk është kështu. E vërteta nuk është kështu fare. E vërteta është se janë hallka dhe probleme që duhen shqyrtohen, dhe pasi këto të shqyrtohen, ne të kemi mundësi që të bëjmë atë që bëhet, pra për përmirësimin, për raste të tjera që të mos ndodhin dhe të jenë sa më të rralla dhe mos ndodhin Pra, këto në thelb ju situata. mendoni që ndalimi i kolegëve tuaj ishte i parakohshëm, duhet ishte pritur një herë përfundimi i hetimit dhe pastaj të ndoste ndalimi i tyre? Ne na bëm përshtypje një fakt, edhe nga një furtunë mediatike, e Po, kur cila thoni furtunë mediatike, për çfarë keni fjalën? për mënyrën se si u vërshu në atë momente, sikur do gjehesh fajtori pa tjetër tek materniteti i ri. Pra, Ka pasur roli... një akuzë nga familjarët dhe mbi bazë të kësaj akuze, mediat kanë raportuar ditën që ka ndodhur ngjarja. Po, ne nuk duhet të ecim me standardin ngrem akuzën. Ne duhet të ecim me standardin e profesionalizmit. Unë nuk të futem në punën e profesionit një gazetari. Ashtu si që edhe gazetari nuk mund të futet asë në punën e prokurorit Po, gazetarët në këtë me rast që... kanë pasuruar një dëshmi konkrete për këtë rast dhe më tej pastaj ka pasur dhe një denoncim në polici dhe më tej çështja tashmë është në prokurori. Atëherë, ne jemi të prekur dhe të indignuar për mënyrën se si është ndërtuar gjithë kjo dhe për mënyrën se si është proceduar edhe nga ana e organeve drejtësisë për ndalimin dhe arrestimin e kolegëve.
sepse ne kërkojmë që të kemi një mbrojtje institucionale në këtë rast, të flasin institucionet, që për ne institucion do të thotë që nga materniteti me pjesën e analizës mjeko-ligjore, që nga ekspertiza mjeko-ligjore, të bashkohen faktet dhe argumentat për të nxjerrë në pa përgjegjësi direkte që lidhet me këtë rast fatal. Pra ne këtë kërkojmë. Ne kërkojmë që të vendoset digniteti dhe integriteti i punës së mjekut, i cili përballet çdo ditë, çdo orë me probleme nga më të ndryshmet të sektorit shëndetësisë, aq më tepër edhe në maternitete. Pra, kjo lloj pune, për shembull, maternitetin ton ka një kapacitet pune prej 4.000-5.000 lindjesh në vit, që do të thotë praktikisht dhe 30% mund të jenë operacione. Po si nuk u tha i herë pasqyra e punës, rezultateve për arritit që ne kemi? Si nuk u foli herë për kush e disa jetë të cilët në përmjet punës dhe përkushtimit personelit shëndetësor janë shpëtu? Si nuk u foli herë për arritin dhe suksesin tek fëmijët e porsalindur prematur, tek rastet e rënda në operacionet të ndryshme? Ne e kuptojmë, rast është fatal, fatkesia është e madhe, marim pjesë në këtë dhimje, por nuk është kështu. Nuk mund të drejtohet gishti në figurën, punën dhe integritetin e mjekut. Në rastin konkret, ku thoni që duhet kishte një reagim të institucioneve, keni fjallën dhe për urdrin e mjekut, prisnit një reagim më të fort nga këtë institucion, dhe si duhet tjetë puna e ti? Urdrin e mjekut është një organ i cili e tha fjallën e vetë në shpejtësin e kohës masi ndodhi masa e ndalimit për kolegët. Urdrin e mjekut u shpreh në deklarat dhe është një nga detyrat dhe kompetencat e urdrit mjekut që krahas detyrimit të çdo antarit të ti, që praktikisht janë mjekët, të ketë edhe të qartë se këto mjekë kanë të drejtat e veta. Kanë ato të drejta për cilat ato duhet jenë sa më të lirshëm në kushtet e punësve që kryen, sa më të lirshëm për të ushtru profesionin e tyre. Ne ndjehemi në presion për profesionin tonë. Unë jam mjek primar në spitalin tim. Dhe unë me doktor Helidonin që është sot, unë nuk e di se si doktor Helidoni ka këte masë, sepse ne përballemi shpesh me punë nga më të vështirat, kemi shpëtu, kemi pas mundësin, ka dashë Zoti që ne të kemi shpëtu jetë njerëzish. Por, pavarësisht se çdo kush gjykohet mbi personin e vetë, është e rënd të hidhet poshtë në përmjet një situatet paraqitur tilë, puna, integriteti dhe figura e çdo mjeku profesionist i cili... Pra që shartë, po thonë që arrestim ka dëmtuar figurën e mjeku. Po, unë nuk e di se si do të gjem në fortën dhe kurajën që në momentin për të zgjidh një betej me smundjen, me komplikacionin, dhe për arsye jo tonat, kjo betej mund të mos realizohet, unë do quhem kriminal, unë do dalë në për gazeta, në për televizionin, me emër, me mbi emër, por ne kemi parë që edhe për krime ordinere, njerëzve i respektohet figura duke përmendur inicialet. Po si ka mundësi që figura e mjekut të trajtohet për verifikim në këtë formë? Po kaq pa rëndësi që e kanë këto njerëz? Po kush do punojë? Ne, për shembull, në rastin konkret. Nëse ekziston prezumimi pa fajësisë, nuk po ekziston. Po sigurisht, dakord, po ka mënyra për ta majtë tjetrin, për shembull, pezullin pune. Ka mënyra për ta majtë tjetrin në hetim të lirë. Ka mënyra për ta verifikuar. Ato nuk do ikin. Ato nuk përbëjnë rrezik për ti nga vendi ngjarjes, po themi. Ato nuk përbëjnë rrezik për të prish provat. Ato nuk përbëjnë rrezik për të qenë problematik për hetimin. Kështu që ka forma të cilat e bëjnë më dinjitoze punën e gjithkujt. Ne jemi pro hetimit, ne jemi pro të vërtetës, por ne kemi bindjen e vërtetë se në mënyrën si është paraqitur situata, kjo gjendje më shumë cënon. Pra, ju keni bindjen se kolegët tuaj kanë vepruar duke respektuar protokollin, apo jo? Atëherë, për ta sqaruar më konkretisht rastin tragjik në fjalë të humbjes së nënës, të jetës së nënës dhe të foshnjës. Unë thash dhe përsërit, ne sot kemi nevojë për një mbrojtje institucionale, krahas deklaratave të institucioneve, kjo mbrojtje duhet të vazhdojë për hetimin dhe për vërtetësinë e situatës. Një nga mbrojtjet institucionale është edhe qëndrimi që do mbajë spitali duke analizu rastin nga ana klinike. Dhe nga informacionet që kemi në drejt për drejt, pacientja nuk është vonuar në spital, është përcjellur për në urgjencën e qendrës spitalore universitare për diagnostikim të mëtejshëm. Dhe koha... Ishte e pamundur të diagnostikoj? Po ishte e pamundur se spital... Në maternitetin kongreti për herë të parë? Po ne jemi qendrë terciare, që nën kupton diagnostikimin në detaje të patologjisë. Pra, ka spitalit që kanë specialist të
specialitete të ndryshme, për cilat janë në nivelin më kompetent, mrena një diagnozë për cilën dyshon. Po në kushtet të tillat, në cilat erdhi pacientja e ndjerë në fjalë, ishte e domosdoshme të lëvizej, apo ndoshta protokolli e përcaktonte që mund të vinte një mjek specialist pikërisht për t'i bërë vizitën. Edhe nga deklarata e sotme përmendje, pacientja është transportuar për në urgjencë në qendër spitalore në kushte të kompensuara klinike, ka qenë me tensionin 9.6, ka qenë me shenjat për cilët ajo ka ardhë dhe në totalin e vetë mjekët e ekipit të urgjentës ka ndyshu për mësë shumëti për një problem kardiak dhe për të cilën mjeku kardiolog me një stetoskop me vete i papajisur me mundësit për një diagnostikim që tjetë sa më afër pacientës do të kishtë të pamundur në maternitet dhe do ishte një kohë e unë për dy fish që mund vite kardiologu dhe në pamundësi për të bëgjo ta transporton të pacientën bashkë me vetën e ti në qenë në spitalo. Diagnostikimi nuk u bë asë në qësutë. E, këtu pastaj halkat duhen pa. Pra, unë prandaj jam për të përforcu të detaj, që nuk është tek Helidon Klose dhe Dritan Deçka madhësia e këti problemi fatal. Duhen par dhe janë ato hetime dhe mëteshme në kushtet më të qeta, më normale, që barazie për paraligjit tjetë... Pra po thoni që të treja këto institucione duhet në bajnë përgjegjësinë e tyre, sepse aktualisht ka nisur verifikimet, edhe në QST edhe në senatorium. Unë po them atë që ju po dëgjoni. Ne, nga mënyra se si po ndërtohet gjithë kjo, jemi të prekur dhe të indignuar, sepse është cënuar figura dhe integriteti profesional i mjekut. Kompetenca tjetër kanë humbur dhe dy jetë njerëzore dhe dikush duhet mbaj përgjegjësi, nuk do t'ja hedhim përgjegjësinë mjekëve, nuk kemi askush për ta bërë këtë, por ne ndajmë hidhërimin, por ne njëkohësisht jemi të fokusuar që të mos humbin të tjerë jetë. Sepse një efekt bumerang, një efekt i cili cënon iniciativën, kurajën, punën e përditshme, sjell një paralizë të shërbimit, e cila mban pasojat të një situate që unë nuk di t'ja përcaktoj riskun. Se kush do të punojë? Unë po të them sinqerisht, jam i pa qartë në veten time se si unë mund të konsiderohem jo mjek i Zotit apo i njëri që mund të ngatrohem në punën time në përballje me smundjen dhe komplikacionin si një person i pa dëshirueshëm, si një person që nesër nga mos përballje do dal në media, në gazeta, gjithë ne për të trajtuar si ky është shkaktari. Po jo më zonjë, se unë nuk jam në spital për këtë qëllim. Unë jam të luftoj me smundjen. Unë jam në shërbim të jetës dhe mund të mos ja dalë. Ne kemi nevojë për këtë situatë tjetër dhe më e qartë. Si mund sigurohet mjeku në këto lloj përballjesh? Ka në praktikën e përditshme dhe në eksperjenca të botës malpraktis, mënyra se si kompensohet malpraktis. Ka në mënyra se si kompensohet mjeku edhe nga aspekti juridik për të përfaqësuar në organet e drejtësisë. Kush është mbrojtja e tij? Si mund të shkojmë në punë pa pas një mbrojtje institucionale? Ky është mesazhi që kemi marrë nga mënyra se si po trajtohet situata. Është një mesazh i cili sa nga njëra anë ndjes, sa nga njëra anë ngushullim, sa nga njëra anë prezencë për hidhërimin që ndaj me familjarët, a një nga anë tjetër për të qenë vërtet për çka ka ndodhur që dim të veprojmë më mirë për të ardhmen. Sepse duhet bëhet gjithçka që të jemi në luftë me këtë lloj fenomeni që të mos ketë fatalitete të tilla. Dhe për këtë nuk është vetëm puna e mjekut ajo që e vendos. Janë halka të cilat duhen parë si kanë funksionuar, si funksionojnë, dhe për këtë organet kompetente bëjnë punën e tyre. Ne duam që të ketë më shumë integritet, më shumë figurë. Ju si mjek, punoni çdo ditë në maternitet dhe prisni me mira foshnje që lindin, çfarë vështirësi shkeni? Tashi, i keni imediate. Tashi, ne konstatojmë që në vazhdimësi mjekësia nuk ka qenë një prioritet për qeverisjet edhe për mënyrën se si duhet të veprohet. Ne konstatojmë që shumë vështirësi mbarten vit mbas viti. Dhe qeveri mbas qeverie. Ne konstatojmë që për këto vështirësi, ato që përballen parën janë mjekët. Ne konstatojmë që krahas njerëzve që punojnë me nëshmëri dhe korrektesë, ka dhe mjekë të cilët nuk e bëjnë punën e vetë si duhet, por nuk ka një mënyrë selektimi për ta thënë të bardhën bardhë dhe të zezën zezë. Ne konstatojmë që pagesat e mjekëve janë të një niveli të pakrahasueshëm me vendet, qoftë rajonit, po aty ku duhet të shkojmë jojo. Ne konstatojmë që vështirësitë gjatë urgjencës dhe 24 orëshit janë vështirësi rraskapice. Turnet janë
16 orësh, turnet janë 24 orësh dhe nuk pasohen me ato. Nuk ka staf. Ne po t'i rrim korrekt kodit punës, i cili përcakton 40 orë në javë. Mm-hmm. Nuk e di për i grup mjekër se sa orë mund t'i shkojë kodi punës, ora punës gjatë javës, mund t'i jenë rreth 60 orë, 80 orë në javë. Sepse duhet një sistem i qartë për këtë punë. Dhe nuk kemi të qartë. Nuk kemi të qartë që në cilin sistem po punoj. Në sistemin universal, në sistemin Bismarck, në sistemin e vjetër, në sistemin e ri, nuk e kemi të qartë. Jo, askush nuk e ka të qartë. Dhe për hir të kësaj, njerëzit sakrifikojnë për të majtë ato ekuilibre që të ketë tregues performancë për spitalin. Dhe unë, me sa di, pavarësisht se nuk jam njeriu kompetent drejt për drejt për të shpalos statistika, di që ne treguesit i kemi të shkëlqyer në raport me mundësitë dhe rrethana tona. Dhe këto tregues janë mbajtë vit pas viti në maksimum. Ndodhen raste të tilla. Ndodhen raste të tilla na vjen shumë keq. Por nuk është figura dhe puna mjeku, sidomos në rastin konkret, ajo që duhet etiketohet si shkaku kryesor i këtij fataliteti.